bëri shqiponjën me të motrën në Greqi dhe ofenduan. Këngëtarja u kthen përgjigjen. Motrat Nora dhe Raj Strefi ditën e djeshme kanë postuar foto ku tregonin se ndodheshin në Greqi. Për te i kufive, ato kanë përcjell urimet e tyre për festën e flamurit, por ishte pikërisht urimi special i erës ai që solli shumë reagime. Nëpërmjet një fotoje të postuar në profilin e saj, Era shfaqej së bashku me motrën në Athinë, me plisa në kokë, duke formuar me duar shqiponjën dy krenare me mbishkrimin krenar kudo që jemi. Ky veprim shkaktoi reagime të shumta dhe shumë djegës shpërthyen ofendime dhe kritika në Instagramin e Erës. Pas ofendimeve të saj, këngëtarja ka dhënë një reagim ku shkruan: "Ndodhi që unë të jem këtu në një udhtim biznesi. Unë po festoj ditën e pavarësisë së Shqipërisë këtu. Unë jam një artiste dhe jo një politikane. Unë i dua të gjitha vendet dhe dëshiroj paqen për të gjithë. Këtu ka vetëm dashuri dhe respekt për ju dhe vendin tuaj të bukur. Le të qëndrojmë së bashku. Të mos lejojmë asgjë dhe asnjë njerëz të hyjë në mes nesh. Njerëzve në të gjithë botën paqe."